Gjithashtu do doja të specifikoja edhe në njoftimin zyrtar që policia ka nisur fillimisht lidhur me këtë ngjarje, specifikon se dy veprat penale ndaj të cilët të rëndojnë ndaj 31 vjeçarit është dhuna në familje dhe shkaktimi vetvrasjes. Por më pas, prokuroria në një njoftim zyrtar të bërë ditën e djeshme, thekson se dy nga shkaqet kryesore për cilat dyshohet se kanë quar 39 vjeçare në aktin ekstrem të vetflijimit së bashku me tre fëmijët e saj, është pikërisht dhuna psikologjike, pra specifikohet ndryshe nga njoftimi i policisë dhe gjithashtu tradhtia bashkëshortore. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë do doja në fakt të ndaja në këtë moment edhe me teleshikuesit të cilët janë duke na ndjekur nga ana tjetër, është edhe fakti për cilën familjarët pretendojnë se prej 2 vitesh 39 vjeçarja trajtohej me medikamente antidepresant. Por ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë duhet ndoshta hetuar edhe nga organet ligj zbatuese është fakti se gjatë kësaj periudhe 2 vjeçare për të cilën në fakt pretendohet se gjatë kësaj kohe që është trajtuar në spitalin e Shkodrës, në vizitat që ajo ka kryer ka qenë së bashku me bashkëshortin.